pikën 6 ditësh është shqytimi i kërkesës organizatave veteranëve të luftës për rehabilitimin e 1500 veteranëve. Zyra e Kryeministrit ka pranuar një kërkesë nga organizata e veteranëve të luftës së ÇK-s nëpërmjet secilës është kërkuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës që të ndajë mjete financiare për tregimin e veteranëve të luftës së UÇK-s pushime verore në Bregdetin e Shqipërisë. Gjatë kësaj sezone, sipas kërkesës, është zgjuar që do të dërgohen rreth 1500 veteranë dhe shuma e përgjithshme do të ishte 300.000 euro. Kërkesa shqetësohet me faktin se veteranët e luftës së UÇK-s në periudhën e pas luftës jetojnë kushte të vështira ekonomike, një numër i madh i tyre vujnë në aspektin shëndetësor nga pasojat e luftës dhe e kanë të nevojshëm rehabilitimin. Bisedë kom pas me këta veteranët edhe une, të vëhoni kam prit në konsulta, është shtuë numëri i aksidenteve me fatalitet i vetvrasjeve, po e quja shtu i tragedive të pjestarëve të luftës edhe i veteranëve, ata e kanë shprej këtë kërkesë si një ndërhyrje, po e thëmë ashtu në një loj rehabilitimi që do të ishte pozitiv për një numër të matyre, me gjitha të ne edhim se kjo ka dhe kosto në vetë, nëse kërkon të kushuar në urdani. Po. Përndirit, Kryeministër, ndoshta vetëm një sugjerim për në të ardhmen. Besoj që se cili për ne shpajtohem me rehabilitimin, sepse është proces ma i vogli mundshëm që ne mund të abojmë për veteranët e luftës, por që për në të ardhmen do të ishte ma dinjitoze për ta që kjo të buxhetohet. Të bëhet pjesë e buxhetit të rregullt në kuadër të ministrinë, të ministrisë për punë dhe çështje sociale, në kuadër të skemave, do të ishte krejtësisht normale të jetë një diçka e përhershme, do të një diçka e cila realisht kishte me pas mundësi që mos më trajtu se cilën herë në mënyrë ad hoc se të tjilë. Faleminderit. Unë jam plotësisht dakord me ju, edhe Kosova e ka nderu vetën me disa kategori që janë vërtet të ndjeshme, rasti i kategorisë e femrave të dhunuara në luftë ose viktimave seksuale të luftës, pastaj të martirëve, familjit dëshmorëve, mendoj se duhet ta përmbyllim disik në total këtë pakon e kujdesit, edhe që të mos kemi nevoj pra për ndërhyrje të një pasnishme, pra që të pjesë programeve të qëndrushme, të vazhdushme. Atëre, nëse dikushit e kërkon fjallën, mirë, nëse jo, propozoj që të kalujem në aprovim, kush është për. Faleminderit, votë kundër a ka, jo, abstenim, jo, konstatoj se u aprovu pra kërkesa veteranëve të luftës për rehabilitimin e 1500 veteranëve që u propozu në pikën 6 ditës dhe shumë në fjalë.